Dritana Bazovic bëhet kryeministri i parë shqiptar që flet në një ngjarje të madhe komemorative në Potoçari të Bosnjës për më shumë se 8000 viktimat bosnjake të Srebrenicës. Ulqinaku, që udhëheq me qeverinë e Malit të Zi, zgjodhi të shprehë një mendim unik të tij për atë që ndodhi këtu 27 vjet më parë. Gjenocidi nuk është kryer ndaj bosnjakëve, por ndaj njerëzve. Nuk e kryen ushtrit, por politika djallëzore, politikat e vdekjes e politikat e mashtrimit. Kjo që tha Abazovic lëndoi jo pak veta, përfshir nënat e Srebrenicës, një OJQ bosnjake. Kryeministri Dritan Abazovic të na kërkoj falje neve dhe të gjitha viktimave të gjenocidit në Srebrenic. Fëmijët tan u vran vetëm pse janë boshnjak, u vran nga një ushtrie organizuar. Në Potoçari nuk ka vend për relativizimin e krimit. Reagim të rept, pati edhe qendra për kujtimore e Srebrenicës. I nderuar kryeministër Dritan Abazovic, faleminderit që jeni me ne sot në Potoçari. Mirpo ndaj boshnjakëve u kryet gjenocid, sepse motivi vrasjeve nuk ishte vrasja njerëzve, por vrasja dhe shkatrimi i një populli. Këtë ju mësojnë vendimet e gjykatave ndërkombëtare, lexojeni ato. Abazovic e pranoi që gaboi, ndaj nuk vonoi e u bë pishman. U kërkoj falin nënave të Srebrenicës për mendimin e shprehur në mënyrë të paqartë. Dihet se çdo vepër varet nga qëllimi i saj. Qëllimi im është paqja. Gjenocidi i kryer kundër bosnjakëve në Srebrenicë të mos përsëritet ndaj askujt. Edhe rivalet politik në Podgorice fajsuan Abazovicin duke i thënë se deshi ta relativizoj gjenocidin në Srebrenicë të kryer nga forcat serbe.